fillimisht ju dëshiroj mirëseardhje. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj, nderuar përfaqësues të mediave. Gjithashtu edhe të shumtuat audiencën. Më lejoni që hap këtë konferencë. Më shumtuat shtypi e mbi gjitha solemne për nesër Lidhja Demokratike e Kosovës dhe që në fillim të them që ne sot rallet tona sigurisht po i forcojmë, sepse në shtëpinë e saj, shtëpinë e madhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës, shtëpinë e presidentit Ibrahim Rugova, po kthehet ajo që ka dhënë kontribut shumë vjeçar, si veprimtare, shumë vjeçare, si deputete, si ministre, dhe edhe aktualisht si deputete, pra deputeti janë ndëruar me Lihate Trëngulli, që nga sot i bashkangjitet grupit ton parlamentar në Kuvendin e Republikës të Kosovës dhe unë jam shumë i ndërruar që me kolegët e ndërruar të kryesisë, me përshëtu dy kryetarët komunës, një kasisht, ministrin, kryetarin e forumit rinor, të dëshërojë mirë se ardhje, edhe një herë me Lihatës, ose merit si që themi ne, dhe jemi të bindun që kontributi i saj shumë vjeqarë, do të vazhdoj edhe më te tashmë në shtëpinë e saj, në Lidhjen Demokratike të Kosovës. Edhe një herë, ne i dëshërojmë mirë se ardhje, dhe për LDK-n është pa dëshim një ngjarje veçantë, dhe ne po dëshmojmë se jemi parti që i çmon vlerat, i dëm vlerat, dhe asë një herë, jo dere e mbyllur, po dere e hapur, për gjithë ata që dëshërojnë të kontribuojnë, e asë ma shumë për ata që kanë aksione politike, të djersës, të vullnetit, të angazhimit shumë vjeqarë si që është me Lihate Trëngulli. Prandaj, e ndëruar edhe një herë, mirë se vjenë shpëtimë. Faleminderit shumë, të ndëruar përfaqësues të medjave, shumë të ndëruar pjesëmarrës, miqë tashmë mirë, bashkëveprimtar, familjar, fëmijë. Faleminderit shumë për prezencën e juaj këtu. Faleminderit shumë zotni Beqiri, sekretari i LDK-s, edhe një herë kryetari i grupit parlamentar, zonja Teuta Saçia, nënkryetare, zoti Lutfi Aziri, nënkryetar, zotni Arbanar Broshi, ministër, kryetari i Rinis, zotni Agim Veliu, antari kryesis, kryetar i komunës së Podjeves, Arsim Janova, veprimtari i madh i LDK-s, zonja të shëmderuara të forumit të grupit LDK-s, jo që të gjithë për 20 vite, jo vëshëm keni përkra, po kemi punu me krejt forcat, me krejt kapacitetet tona, bashkë veprimtar të punëve, të kohëve të rana, të kohëve të tepër të vështira, në për cilat kemi kalu, por që në fund kemi dalë me rezultatet mira, në fund kemi dalë me rezultatet çfarë i ka dëshiru edhe çfarë i kemi arritur. Kjo është Lidhja Demokratike e Kosovës, kjo është Lidhja Demokratike e Ibrahim Rugovës, kjo është lidhja jonë demokratike, prandaj ne, ashtu si që kemi punu, ma herët do të punojmë edhe tash e tutje. Naturisht, unë mendoj që Lidhja Demokratike është bërë pak shablon, me thonë, po i hapë dyrë, po në fakt, po i këthen njerës të vetë, po i këthen njerës të vetë në këtë periudhë kohore, për dalim nga një periudhë tjetër, kur fillon shumë njerës të largohen, për disa arsynat, cilat nuk do t'i përmanësat, as një herë, mirë po e këthen, sepse, fuqia LDK-s është fuqie madhe, fuqia LDK-s është fuqie Kosovës, prandaj LDK-ja na duhet që edhe më tutje të fuqizohet edhe më shumë, të kthehet aty ku e ka pas vendin gjithmonë, si partia e parë, si partia udhëheqëse të gjitha proceseve, sepse ende nuk janë mbyllë shumë procese në për cilat do të kalojmë edhe në të ardhmen, prandaj LDK-ja do të marë përsëri rolin udhëheqës që në një farë mënyre tashmë veç e ka. Unë përveç kolegëve këtu i falenderoj, gjithë kolegë tjerë falenderoj po ashtu kryeministrin Isa Mustafa për pranueshmërinë, për dëshirën e madhe, për kthimin tim në Lidhjen Demokratike të Kosovës, në shpinë temë, në vendin temë, aty ku kam dhënë krejt jetën tamë.
fund më lejoni që për hirë edhe të korrektësisë falënderoj shumë zotin Ramush Haradinaj. Ju e dini, unë kam qenë për disa vite në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. E falënderoj për respektin që më ka bërë edhe për bashkëpunimin e sinqert që ka pas me mua. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Olet. E, në kongë ju e dini, të të dashnija parë së harrova. Une ju falenderoj shumë për prezencën tuaj.